Mes dhimbjes dhe lotësh është përcjell për në banesën e fundit në varezat e Sharrës deputeti demokrat Sokol Dashi, i cili ndroi jetë si pasojë një aksidenti tragjik. Kortezhi mortor me trupin e pajetës Sokol Dashi doli rreth orës 12 nga shtëpia për t'u drejtuar kuvendit të Shqipërisë ku ai hyri për herë të fundit. Familjar të afër, miq, koleg, përfaqësues të lartë të shtetit dhe politikës, qytetar të shumtë kanë zhvilluar homazhe përpara arkivolit me trupin e pajetë të Kolit, babait dhe kolegu të shtrenjtë. I pari që ka zhvilluar homazhe ka qenë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili është përlotur përpara arkivolit me trupin e pajetë të Sokol Dashit. Më pas ka qenë ish kryeministri Sali Berisha duke u ndjekur edhe nga i gjithë grupi parlamentar demokrat. Humbja e Sokolit është një humbje për të gjithë, edhe për politikën shqiptare, ka thënë Berisha. Ndahet sot nga ne, dhe me këtë rast dhe njëherë, shpreh mushkullimet e mia, më të sinqerta familjes, miqve të afërmit, dhe duhet të them, se Sokol Dashi, jeton dhe do jetoj, midis nesh, me veprën e ti, me trashëgiminë e ti, me gjithë çka i bëri për Partinë Demokratike, për vendin, për kombin e ti. Edhe kreu i shtetit Bujar Nishani, shoqëruar nga zonja e parë e vendit Odeta Nishani, u janë bashkuar homazheve për deputetin Oldashi. Homazhe ka kryer edhe i gjithë grupi parlamentar i Partisë Socialiste, i kryesuar nga kreu i grupit Gramoz Ruçi. Për familjen, për bashkëshorten, për fëmijët, për publicistikën shqiptare, për opozitën shqiptare, për politikanët shqiptarë, pavarësisht se jemi kundërshtar politik, po ne me dhimbje jemi këtu të gjithë si grup parlamentar për të nderuar dhe për të respektuar si njeri, si politikan dhe si kundërshtar vllain, mikun, kolegun tonë të dashur Sokol Dashi. Deputetja e Partisë Demokratike Josefina Topalli ka shprehur dhimbjen e madhe për ndarjen nga jeta të mikut dhe kolegut Sokol Dashi. Sokolin e kam taku për herë të parë në kur ishim në opozitë në ditë vështira. Kishte i kurajo të jashtëzakonshëm. Kishte me një humor, me një simpati, me një gëzim. E kam dashur shumë Sokolin. Kemi humbur një koleg të jashtëzakonshëm. Gjithashtu homazhe ka zhvilluar edhe ish kryeministri vendit Fatos Nano, i cili ka theksuar se Sokol Dashi do t'i mungojë jo vetëm familjes, por edhe politikës shqiptare. Sokol Dashi ishte një nga ne politikanët e tranzicionit, me sakrificat, kontributet dhe debatet që i shoqërojnë të gjithë. Fatkesia është që iku pa radhë, nuk ishte radha e tij. Dhe sigurisht do t'i mungojë jo vetëm familjes, por dhe politikës dhe të ardhmes. Homazhe kanë zhvilluar gjithashtu edhe kryeministri i vendit Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Ilir Meta së bashku me përfaqësues të tjerë të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Kortezhi mortor me trupin e pajetës Sokol Dashit më pas i është drejtuar varezave të Sharrës, atje ku do të prehet përgjithmonë.